Brother Radio. Një pasdite e zhurmshme me debate, me shere, me gjakra të nxehtë, me një hallvë e cila ka mërzitur gjysmën e shtëpisë, ka bërë të qajet për lotet Ilnisa. Mërzitur gjithashtu Meritoni dhe Romeo, po për këto dhe shumë të tjera në një orë transmetim live në Top Albania Radio, në Big Brother Radio sot kam Elvis Myrta e Lisi. Mirëmbrëma. Më ndihmo Kloe me aduar trokitjet për kace. Gjithashtu një Barbie kemi sonte. E gjitha një në yl. Pink, një yll si Atalanta Kërçyku. Faleminderit. E cila, e mbani mend disa javë më parë që mori një mungesë të cilën duhet ta shlyej për 3 muaj të ardhshëm abonim në tek Top Albania Radio. A je mirë me shëndet tani? Më mirë, më mirë. Okej. Okay. Si je ti përballë Big Brother? Si vjen ky Big Brother tek ti Atalanta? E shesh vetëm Prime-et, i ke bërë ato abonimet, e ke në celular, pra si e ke qasjen me Bigun? Nëse do të them të vërtetë, fare të vërtetë fare. Atëherë unë këtë vit e kam ndjekur më shumë se vjet, që është një gjë shumë e çuditshme dhe e pabesueshme për ta besuar, sepse vjet njerëzit ishin më të dedikuar, më të përqendruar për të parë Bigun dhe vjet besoi nuk do ketë edicion më që përsëritet si vjet. Këtë vit po, sepse një mikesha ime në momentin që aludoi dhe përflitej që unë do isha një ndër emrat dhe filloi të bënte shakalle të thoshte po ti si do hysh ti nuk di se çfarë ndodh atje, tha po shife një herë këtë vit pas sa flasim ti. Edhe ti e pe, edhe unë tani po syzet, edhe po studion po studion terrenin se nuk i dihet në një të ardhmë të afërt apo të largët. Lisi, unë nuk të kisha takuar ty asnjëherë. Ja u takua. As në rrjetet sociale nuk është se të kisha hasur, po tash e shoh që je fenomen. Edhe je super çon. Mundohemi. Po si është të isha aty brenda, të jesh jashtë, kanë kaluar disa ditë, më trego pak për kanë kaluar shumë ditë. Më trego pak për të pritjen që tu bë jashtë edhe si gjendesh ti tani. Të them të drejtën, mu më duket sikur s'kam dal nga aty, më duket akoma, më duket dhe sikur s'kam hyr aty. Kjo ndoshta nga që je shumë prezente në studio televizion. Është një situatë, po, është e vërtetë sepse kam pas edhe këto ftesat e shumta vetëm për Bigun dhe më duket sikur nuk kam dal akoma nga shtëpia. Dërsa përsa i përket pritjes, duke dia që isha ka qiputhshëm. Ej, po të ecin mirë gjërat dhe kam fjallën me gjinin femërore. Janë shtuar propozimet, qefet, dëshirat për ndenjur me ty. Nuk e menaxhoj vetë Instagrami, kështu që ja kam lënë menaxher. Jo, nuk e menaxhoj. Po pse menaxheri nuk të sjell fjalët ty? Jo, më është vllai menaxheri, ja menaxhon vllai, kështu që më duket se i mam për vete. Shikoj, i poshtë, gacmojnë edhe për te Instagrami. Edhe për te Instagrami. Jo. Leri këto pranoje. Leri Atalanta mos u merr me. Ju jeni të dy. Mos u merr me llafe. Ju jeni të dy elbasalli. Jemi të dy frate. La, jemi të dy nga Elbasani, okay. Dhe Atalanta ka ikë, edhe Atalanta, po para 10 vitesh tash i bëu tani, po fillon gjuash Atalantin. Jo, po çuditani avash pra. Kujdeset ti. Shumë e bukur Atalanta për ta gjuajtur. Jo, unë jam për të mbajtur në dorë. Ju kujtoj gjuaj. Ju kujtoj miq të dashur se jemi 24 orë në 24 Big Brother VIP 1, Big Brother VIP 2 në platformën më të madhe, më dashur shqiptarëve që është Digital, i cili këtë vit ka një vit jubile, feston 20 vjetorin dhe ju e dini shumë llojshmërinë e programacionit të Digital nga sportet, filmat, showbiz, spektakle, po mbi të gjitha Big Brother VIP 1 dhe VIP 2, të cilat i përfitoni for free nëse bëni deri sonte edhe pak minuta abonimin 12 mujore dhe keni pastaj gjithë të gamën e gjerë të programacionit të cilën e ofron vetëm Digital. Cili është banori më i preferuar deri në këtë pikë të lojës? Është tema që ne pyesim sot në rrjetet sociale të Top Albania Radio dhe të Big Brother Radio. Është një pyetje e hedhur pak orë më parë në Instagram edhe unë jam shumë kurioze të mipresim mesajet e para. Si me ndonë Liz, cilin personash pëlqej njerëzit deri më tani në Big Brother? Përveç Romeo. Me çka? Se e di që do të thotë. Ja kjo. Që ishte bukur. Cili personazh pëlqen dhe pse Romeo? Sipas te. Kjo pyetja përveç Romeo. Po so e pse s'mlini të gaboj, po pse s'mlini të gaboj? Ja gabova. Gabo pak të lutem. Jo tani nuk gaboj më sepse do që gabimi the përveç Romeo. Unë mendoj se Egla është një nga lojtarët më të forta aty dhe është e gjitha, domethënë unë e kam parë edhe brenda, por edhe jashtë me sa shoh, është e njëjta Egla që krijon
nga momenti moment situata nga më ndrysh. Pra është vetëm shikoj çfarë i ka thënë Julia Eglës. Të lutem Alis më ndihmo me videon ku Julia dhe Egla sot pasdite janë konfrontuar shumë ashpër, do thoja. Shumë ashpër. Është një video e cila është publikuar në faqen e Big Brother VIP Albania në Instagram. Ne e kemi marrë si një ndër video që po bën xhiron e rrjetit, Julia dhe Egla tek pjesa pranë pishinës, tek pjesa e living të pishina, ku i thot ti nuk je shëmbulli mirë, Julia Eglës, ti nuk je përfaqësimi i gruas shqiptare, ti duhet dalësh. Unë mendoj që Julia ka hyrë aty vetëm, jo vetëm për Eglën, por e ka pikasur Eglën dhe e ka parë që Egla është një nga lojtarët më të forta aty dhe për këtë shkak, për të bërë dhe vetë Julia faktor, mundohet që të ketë situata me Eglën, por për këtë jam i bindur që Egla nga momenti në moment krijon super situata aty. Kjo ishte pak para se u nisesh apo në radio. Po më drejtë të kesh. Shoqalaje. Nuk prezanton gruan shqiptare ti. Ti nuk prezanton gruan shqiptare. Dhe je një turp i madh. Je një turp i madh për gratë shqiptare. Prezanton ti me mlef fintat. Shikë fytyrën kur mizerie. Ke një mlef të të shpatimë. E shikoni dhe e dëgjoni, po për momentin mbaj një frymë. Miq, kemi publicitet, kthehemi pas pak dhe nisim me komentet tona. Ju flas tani për EasyPay, platformën e parë të pagesave që prej vitit 2010, e cila në bashkëpunim me Ria Money Transfer janë absolutisht më të mirët në treg. Mund ta keni në dy mënyra. Së pari, duke downloaduar aplikacionin nga App Store ose Play Store, është for free, edhe ashtu nga rehatia e divanit tuaj apo kudo ku jeni duke na dëgjuar dhe ndjekur, ju mund të bëni të gjitha detyrimet, pagesat e detyrimeve mujore, si drita, ujë, telefon, zdi, kopshte, çerdhe, abonimin në digital, po gjithashtu mund t'i bëni edhe fizikisht në një prej 550 pikave të EasyPay në të gjithë Shqipërinë. Duke mbetur tek ofertat fantastike edhe pak orë deri në orën 21 sa të pak minuta deri në 21 deri sa të mbyllen dyqanet e Max Optica, ju përfitoni minus 60% ulje në të gjitha koleksionet, si ato të riu ndatë të vjetër në markat më të mira, të rritit më të madh dyqaneve në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut. Max Optica. Çuna dhe goca erdha. E lam tek se Na. E lam tek ajo o mizerie. Na e filloi Lisi duke thënë që she Eglën shumë protagoniste, shumë personazhe do të eci gjatë, edhe ndoshta e mendon dhe në finale. Po ndërkohë kemi një Julia e cila duket sikur e ka si mision Eglën dhe pak më parë transmetuam një video me të parë me të dëgjuar ku thotë ti je një shembull i keq i gruas shqiptare, ti e lig mizerin që ti përmende pak më parë. Elona do e krahasoja me këtë, duke qenë se po komunikon me Eglën me të njëjtën gjuhë si Eglën. Pra, sipas meje, mendoj që ajo po i kundërvihet Eglës duke parë që Egla ka pasur sukses me atë arrogancën e saj, me atë fjalorin e saj, me ofendimet që ka bërë gjatë gjithë kësaj kohe. Pra ti thua janë në një pjatë të dyja? Jo, janë në një pjatë. Unë mendoj që Julia ka parë që Eglës i ka ecur kjo gjë dhe po bën të njëjtën gjë me Eglën duke e ofenduar, sepse gjua e Julës ishte mos themi më rënd se Eglës, se dhe Egla ka thënë dhe ka bërë ofendime më të rënda se fjala mizerie, po bën të njëjtën gjë si Egla, pra duke e parë nga jashtë se është një banore që nuk e ka mbushur ende javën, pra un mendoj që ajo po kopjon Eglën dhe i është kundërvën Eglës për të qenë në qendër të vëmendjes. Si mendon ti, Atalan? Në fakt po ta shohim si skem, në këtë rast un jam me Eglën sepse Julia më duket sikur thjesht po atakonte dhe po atakonte shumë fuqishëm dhe po përdor të shumë fjalë të cilat siç tha Juli janë të jargonit të Eglës. Por në rastin konkret, nëse ne do ta marrim në kuadër loje, Egla është një nga personazhet për të mos thënë personazh numër 1 femër më i fuqishme në Big Brother. Tjetër gjë që un nuk ja aprovoj 100% veprimet e saj, sjelljen, disa fjalët e saj, të cilat po ti kishim hequr vetëm disa ofendime, vetëm mbas të lojës, po ndonjëherë them, po mos kishte bërë këtë ofendime, a do ishte vallë atë pikëlloj me fjalë. Është si të thuash, disa gjëra e kanë atë anën e errët të medaljes, të mirë edhe të keqe. Nuk mund të jesh kjo Egla pa bërë këto gjëra. Pra ndonjëherë ne kërkojmë atë njeriun perfekt, por që në Big Brother nuk mund të dalësh perfekt. Pastaj ne jarrojmë edhe ta gjëra kur shohim një linjë jetë edhe kur na shpëton një pikëllot për të. Jam dakord me Atalantën, por unë mendoj që nëse Egla do kishte pak më pak ofendime dhe pak më pak reagime, do ishte perfekte. Do ishte perfekte. Them se po. Është një
Situatë shumë e pazakont që ka ndodhur sot pas dite, kam fjallën për Eriolën dhe do t'i kërkoja sërish ndihmën Alisit ma transmetonte, se në fakt më vë një rrjedh logjike të videove, po këtu ngjarjet janë aq të vrrullshme dhe aq të paparashikueshme. Sa, ja. Ti Lisi nuk e kishe parë se ishe tek ftesë në pesë në Top Channel, po çohet Eriola, merr të gjithë ingredientet e halvës dhe në mënyrë simbolike thot këtë halvë ja dedikoj darjes së çiftit, vdekjes së çiftit Ilnisa meriton. Si çift, jo si persona. Dhe nga këtu pastaj ka 2 orë që shtëpia vlon në debate edhe në biseda se si mundet një njerëz të arrijë deri këtu. Se ju e dini pastaj Lisi dhe Atala Anta që pak duhet aty brenda, sa aty zihesh duke ngrënë baklava, jo më kur thua që po bën një që simbolikën e ka për keq edhe për zi dhe Ilnisa Qan largohet, i afrohet Meritoni dhe Romeo, gjysma e shtëpisë, më çfarë është kjo, më çfarë është duke bër kjo? Po ka edhe nga ata që e kanë mbështetur në kuptimin Lediona thoshte, nuk ka mbështese, unë e di simbolikën e halvës, po nuk mund të veproj siç vepron ajo. Pra thjesht them fjalën edhe largohem. Ajo ishte ndarë më që është diçka jo për të lavdëruar që ja bër, është fjalë është diçka unë nuk do ta bëja kur për shembull. Okay. Kjo është një gjë që nuk do të më pëlqente tash edhe nëse do ta ribëj që ta mendonte dy herë, do doja shumë që atë zitet që të mos ta bënte. E ka bër, okay. Por mendoj që prap ajo ka zgjedhur, ka menduar çfarë mund të bëjë duke qenë se është dhe nominuar këtë javë. Dhe mu duk pak e friksuar, duke qenë se më javë më përpara kur kanë qenë të tjerë të në lojë dhe ajo e ka parë peshën e lojës, Eriola është e zgjuar dhe e ka parë që nuk ka qenë rrezikuar. Këtë javë ajo di që ndoshta nuk është më e rrezikuara, por mund të jetë ke 2-3 më të rrezikuara. Mm-hmm. Dhe ka vendosur që të bëjë një çorb të tillë. Po bëri halv, duke bërë çorb. Duke bërë halv, që është gabim shumë mirë. Se i gjithë nga çapa. Nuk do pëlqente, do doja që ajo të bënte diçka tjetër, jo kot. Ka disa gjëra, më fjalë. Loja Big Brother është e tillë. Është më vërtet lojë. I ja aty vërtet për fituar. Qoftë për të fituar lojën, që fituar parat, ka njerëz që mund të kenë, ka njerëz që s'kan. Po pyetja është, a shkohet deri në këtë shkollë? Po, ideja është a luhet me fije të tilla morali në një lojë të tillë? Unë mendoj që nuk shkohet deri në këtë pikë dhe Eriola deri diku më ka zgjënjur sepse unë Eriolën e vlerësova shumë nga brenda. Eriola ishte me një super logjik aty dhe me tre fjali vinte pas murit çdo banor aty. Një ndër to ka qenë dhe Ilnisa, pra në një moment ka pas një debat vetëm me një fjali e bërë Ilnisën të çojë dhe kjo nuk i shkon Eriolës dhe unë e kam thënë edhe në daljet e tjera që Eriolën e shoh në qoftë se Eriola do jetë me ato argumenta që ka qenë ato ditë para Eriolën e shija shumë larg. Nuk po them finale, po e shija deri edhe një nga pretendentët kryesore të finales. Ka filluar të zgjenie, domethënë tani? Por me këtë me këtë veprim që bëri, për mua nuk është treguar korrekte. Aty nuk qendron kjo fjala korrekte, aty s'ka asnjëri korrekt. Por ka kërkuar një pjesë mirë e banorëve që ajo të penalizohet deri në dalje i kërkojnë produksionet. Ajo nesër duhet të ketë një zarf të zi dhe duhet të dalë. Së duket ty, apo edhe kjo është ekstreme. Gjëra ekstreme sepse aty ka pas edhe gjëra më të rënda se po ta marrim kështu, ajo ka qenë edhe në formë ironike dhe pavarësisht se un vazhdoj ta them që është e rënd, por nuk mendoj që është shkoj deri në penalizime. Ajo thjesht është një veprim që mund të penalizojë Eriolën në publik. Nuk mendoj që do ta penalizojnë, jo se nuk ka bërë gabim, por po nuk mendoj që do ta penalizojë produksioni. Atalanta kishte komentues në rjet që thoshin, "Ej, thjesht i ka shtuar shumë pikë Ilnisës." Në mëndë njerëzit ishin nga ngritur pik Ilnisës edhe ishin më vjen keq, më vjen keq po që ka 2-3 javë të cilës ajo ka filluar Eriola po flas, ka filluar ti humbi loja dhe si të thuash po përpëlitet që gjej mënyra dhe më vjen keq që ajo përluan me gjëra të tilla sepse sidoç ta marrësh, qoftë edhe për dashurinë, qoftë për lojë. Oje, okay, jam dakord që nuk e ka pas për ato personalisht fizikisht për Meritonin dhe për Nisën, por edhe për dashurinë, më vjen të përmendësh tekën. Çdo lloj fushë, qoftë edhe për slarku, qoftë edhe për dhe në çdo lloj forme, si çdo lloj forme. Vetëm me gjyq cilët ne i druhemi kësaj jete. Është gjëja më e fortë që i druhemi kësaj jete dhe është një gjë që gjithë do e kalojmë, po, kupton? Atalante Lone, unë thash u zhgënjeva për atë që kam njoftuar Eriolën aty brenda, sepse unë kam bër shumë shaka, kam ngacmuar shumë Eriolën në disa momente dhe vetëm qeshnim bashkë, pra ishte, nuk ishte kjo natyra e saj. Ajo ishte natyrë që qeshte, i mbante shakan. Kishte një argument perfekt sipas me dhe okay, vetëm për këtë si dhe nuk duhet. Je taku me Graciano? Po më taku, më puthën bile. Po si çfarë marrëdhënie keni tani? Nuk i the po s'vjen zor si më zore mu ashtu. I thash faleminderit, i thash që më hoqë 100 mijë euro nga dora.
Vëm më shaka, besoj. Jo, më seriozisht. Se nuk të erdi fare keq, dole nga dikush tjetër që ndori nominime dhe pastaj. Ha? Dëgjo, mu më erdi keq vetëm për situatën aty. Unë e kam thënë dhe them dhe do rithem. I vetmi moment, i vetmi parashikim që më ka dalë, që nuk më ka dalë mua aty, ka qenë kutia Pandorës. Dhe unë e prisja nga Graciano, sepse në momentin që ka ardhë ajo kuti, unë i kam thënë Romeos, unë ti Edi vlla, eci. Unë mendoj që ti duhet të jesh i lumtur që ke ikur në mënyrën në një mënyrë të tillë, sepse ndoshta ti nuk do të ishte njëri. Në mënyrë nominuese, askush, listë kishte përshkuar shumë larg, edhe pse jo të ishte një ndër finalistët minimalisht, sipas mendimit tim. Nëse s'ka problem, prapë unë i lumtur jam. Jo, je i lumtur sepse minimalisht ti ke ikur. Jo, ke ikur si zotni burr, ke ikur si siç i ka unë Dencin. Shikon se gjithë secili te e vet, ja. Hym si zotni dhe dolëm si zotni. Si është puna me Donaldin? Po vazhdon shoqërinë me Donaldin. Ti nuk e njeh më përpara, tani prej Romeos. Takoheni shpesh? Po, duke qenë se kemi dhe ato angazhimet e tona, po një ditë po, një ditë jo, po. Çfarë të thotë Donaldi, ka ndonjë merak për Romeon? Po kemi pak merak. Jo kemi, ai çfarë meraku ka? Po tani nuk mund të flas për Donaldin, u ftojeni Donaldin këtu dhe ti. Po patjetër po listi, po tani ja tham, do bëjmë çik muhabet. Po muhabet. Do të themi pranë ca gjëra që ja the mund të çaj thotë kolegu im. Ja ta heqim te mikrofonin dhe bëjmë muhabet. Okej, ne do shkojmë në publicitet, sa ta pickojmë çik listin edhe do kthehemi me të tjera të reja. Publicitet. Atalanta shej gjithë kuriozitet. Është linja fantastike liçi me bimën e liçit që vjen nga Kina, që përpunohet dhe ambalazhohet, edhe është brenda këtyre kutive të bukura rozë siç e veshur ti, të luf klat, që jo vetëm ja gjeni me një çmim shumë ekonomik, po janë super super cilësore. Dhe lajmi më i ri, aventura më e re nga Luf Club janë prezantimi i dy parfumeve Amabilis dhe Bestia që kanë një erë fantastike. Janë publikuar më 14 shkurt ditën e të dashuruarve, janë edhe brenda shtëpisë së Big Brother sa aty vajzat të gjitha kujdesen me Luf Club dhe unë ju sugjeroj edhe nga përdorimi vetjak që ti provosh si një vajzë që ke qef shumë të kujdesesh për veten tënde tek e fundit si çdo vajzë tjetër. Edhe ty listi si kishte kjo të marrë dhe për mamin. Luv Club. Po thosha që e lam të Romeo të Donaldi. Pra nuk më sjell ndonjë lajm nga Romeo dhe Donaldi. Nga Donaldi se Romeo nuk kemi lajme. Romeo dhe Donaldi janë binjak. Po po. Dua të them që si domethënë e përkralojnë e vllajt të tij, pëlqen marrëdhënia me Edin apo ka preferuar tri në heshtje dhe distant. Pa tjetër që mendoj, do me thënë, maq, sa kemi folë ne, dhe gjdo gjë zjedhja Romeos, dhe ta i këshu që ja lim dorën Romeos përsa i përket kësej pjesë. Dërko që ta shi do shojmë situatat, pas ta i unë t'jap mendim personal. Po, pa mendim personal, se t'i e shokun gusht. Nuk ja kam thënë as Donaldit këte, po mendoj që Romeon dhe penalizoj pak sa kjo lidhja me Hedin, sepse është përfshirë shumë. Emocionalisht. Emocionalisht, pa tjetër, dhe e nxjerr pak, pra, aty duhet, qofte dhe nga eksperienca ime, Elona, aty duhet fokusohesh ke loja, pra, në duhet qofte, të luftosh vetëm. Jo, duhet të luftosh vetëm, sepse mund të krijosh marrëdhënie aty dhe mund të kesh, po duhet fokusohesh ke çdo njeri aty, sepse kur qohesh e mëgjes, thosht e roza që kemi, ku po më provokon kjo mu tani, pra me këtë ide që aty duhet po fokusohesh ke loja dhe duke qenë se ai është një lidhje kur ne dimë që romancat në Big Brother kanë qenë gjithmonë të favorizuara dhe njerëzit pëlqejnë shumë ta shohin këtë marrëdhënie, këtë lidhje, këtë romancë të telenovel. Tani janë të favorizuara deri një far pike. Pastaj për lojtarët që pretendojnë ta fitojnë atë pra ta fitojnë Big Brother, dhe këtu po flas për rastin konkret, pra Romeo, duke qenë se Romeo është përfshirë emocionalisht dhe përfshihet emocionalisht, e nxjerr pak nga loja. Pra, domethënë kemi parë në Atalanta që të dashurat e kanë lënë lojën gjatë rrugës. Atëherë, që të bëjmë një rezume. Unë mendoj që është e vërtetë që lidhjet të çojnë shumë përpara në Big Brother, por ka një diferencë. Të çojnë përpara. Jo, të çojnë vërtet ndoshta edhe në gjysmë minimalisht po, por ka një gjë. Duhet gjithmonë që njëri nga ata të synojë fitore. Po.
tjetri jo. Me fjalë, gjithë lidhje që unë kam parë, që kanë quar për para, ka qënë njëri që ishte, që potencial për shkuar finale, apo për finale, dhe tjetri ishte situar, tjetri ishte, ose tjetra, ishte mbështetje, pra mbështetje dhe jepte support partnerit për të shkuar aty ku ai kishte synim. Në rastin konkret ne kishim një lidhje të tillë, por që u krijuar që të dy tani më duan të jenë ai fituesi dhe këtu po ndodh një përplasje midis ndjenjave dhe dhe garës lojës, që është tejet normale në atë vend ku ato janë. Pra, ju po thoni që Romeo dhe Heidi të dy bashk ecin fort dhe të dy bash duan fitoren. Duan t'ia fusin njëri tjetrit. Jo, do ishte një prallë e bukur. Po ti s'e fal, nesër titull nga Zet. Faqe parë. Do ishte një prallë e bukur nëse të dy do ishin fix 50-50 që sa që duan të luajn, aq edhe duan të dashurojnë njëri tjetrin. E po s'mund të ikin gjithë gjërat kaq mirë. Po, po të ishte kaq 50-50 me premtim. Do të ndenjë gjithë vitin aty brenda. Shiko, dua të lexoj disa mesazhe, nëse më ndihmojnë mesazhet që kanë ardhur për cilin personazh preferojnë deri më tani, është kuriozitet personal, po do ta bëj këtë pyetje çdo të njëjtë për të parë se si javë pas jave ndryshojnë edhe shihet pëlqyeshmëritë e publikut. Zirët, publiku ton më kurioz. Romeo, Heidi, Romeo, ky tjetri nuk e njof. Roza, meritoni. Romeo, Romeo. Pra në të themi 2, 4, 6, 8 mesajet e para, 6 janë për Romeon. Romeo, Lediona, Romeo, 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 Romeo. Pra deri në këtë pikë të lojës që ne kemi pyetur sot publiku në Instagramin e Top Albania Radio, cilin personazh preferoni, kryeson Romeo ndër më të preferuar i deri tani. Po çfarë e bën kaq të preferuar atë shokun tënd? Unë them që ai, si kështu i them unë, ai tipi, kështu i thoja, unë them që Romeo është personi më i vërtet aty brenda. E vetëm kaq. Shiko, ka patur të sonë edhe jo vetëm kaq, jo, sepse kjo është gjitha, e kuptoj që ka shumë dhe të tjera, po flas pra, kur thua e vërtet, i vërtet domethënë ai është përfshi emocionalisht në gjitha situatat. Sot Atalanta ishte shumë interesante, lideri të shtëpisë që është Rike i dhan si detyrë që të zihet sipas saj ata që sheh si finalist. Dhe zgjodhi Rozën, Fationin, Julin, Eglën, Romeon dhe Ledionën, Rikja. Dhe u vendosën të gjithë për ballë, të gjithë bën nga një fushat për veten e tyre, treguan pse duhet ta fitoj njëri apo tjetri dhe ishte shumë interesante. Sipas teje, nëse do të ishe ti në rolin e Rikës, liderës së shtëpisë, cila do të ishte një peshqe jote e preferuar? E preferuar të mos dëshmërisht, po ata që mënyrën se si luajnë dhe strategjitë që kanë do të ecin drejt finales. Juli pa diskutim, Romeo, siç thash, është pothuajse mendimi im janë të dy të barabartë. Ke Romeo më pëlqen fakti që nuk ofendon. Maksimum që ka mund të agravoj si situatë, mund bërtasit, por nuk ofendon. Por nuk ofendon. Ka thënë Rozës në fillim e keqe. U pendua dhe ndryshoj, e ktheu. Mund të bëj dikush e keqe, pa gjak, këto janë gjëra. Por më mirë kaq sesa disa ofendime të tjera. Pra, Juli, Romeo, Egla, mund tjetë Letiona, dhe personazh tjetër, Mendoj që do shkoj dhe Heidi. Dhe Heidi. Si pas teje? Juli, Romeo, Egla pa dyshim. Heidi? Po thua se e nusën e shokut. Kjo do varet, do flasë realisht tani, atë që mendoj unë. Pra Juli, Romeo, Egla, Ilnisa, besoj se do shkoj në finale. Dhe i pesti Lisi. Apo ka dalë? Jo, ky i fundit. Është nata. Okej, Heidi. Kemi publikuar gjithashtu edhe një sondazh, po ashtu nga kryeziteti personal i pyet njerëzit, po edhe për ta zgjeruar bisedën, cilat janë marrëdhëniet që shihni me më shumë interes. Pra list, nëse do të kishim, siç janë dy kanalet, Big Brother VIP 1 dhe Big Brother VIP 2, dhe në një kanal ndeshet Romeo, Juli, Lediona, dhe në kanalin tjetër janë ku diun Meritoni, Nisa, Sara Fationi, Romeo, Heidi apo Roza, Egla, apo të ndarë në mënyrë të barabartë. Tani e thash në shpejtësi e sipër për të thënë pse mban me atë këta apo atë. Jo, nuk jam rasti. Jemi bërë me traumë. Pra, ku do ta vendosi ti Big Brotherin, tek njëshi apo ke dyshi? Kan thënë 52% janë kurioz të shohin Romeo, Juli, Lediona, pra marrëdhënien e kësaj treshe. 6% kan thënë Roza, Egla, 10% Meritoni, Ilnisi dhe Sara K. Sara Fationi kan thënë 6%, Romeo, Heidi 26%. Shiko, më shumë
duke ardhur pak tek fjalët e juaja, më shumë se sa marrëdhënie në çift të tyre të dyve, njerëzit duan protagonistët, Romeo, Julin dhe Ledionën. Si ma komentoni këtë sondazh? Është ajo që thash unë, ato duan, shiko, Romeo, unë mendoj që nëse unë nuk dua të që ato të ndahen, kurse si dua mundësi që ato të vazhdojnë sa më gjatë dhe pse jo të bëjnë ato perfekte siç thash. Por nëse do doja të shihja, do doja shumë të shihja Romeo si lufton. Mm-hmm. Pra të ishte Romeo pas një lidhje në këtë Big Brother, do ishte perfekt dhe do i tregon të gjithëve të tërë gjyrat e personalitetit të tij. Unë pak më për këtë do isha dhe dua shumë ta shoh çdo tani më e shoh pak më të fjetur, por njëkohësisht më pëlqen romanca, por njerëzit aty e duan romancën deri diku. Tani bë, okay, je e konfirmuar, je e lidhur, vazhdo. Tani fillo, lufto me të tjerët. Mbaja të përdorët me dorë tjetër me një shpatë. Lisi që e mbështet të gjithën këtë. Dhe po patjetër që po po ndo shkoja këtë që për romancën. Edhe Heidi mendoj që po luan duke e ditur këtë sepse vjen nga një eksperiencë shumë e shkurtër, pra vjen nga Grande Fratello që nuk ka bërë pushim më pak se një muaj apo një muaj e gjys, okay. Dhe erdhi u fuk në Big Brother VIP 3 dhe mendoj që Heidi është duke luajtur dhe duke e ditur atë që do publiku. Dhe gjitha këto situata i krijon për të fituar vëmendjen dhe prandaj ka vajtë edhe ky 26% sepse Atalanta tha kjo është ezauruar dhe të vazhdojmë. Po prandaj Heidi i krijon këto situata. Po pse Heidi ka vetëm anën e dashurisë momentalisht, ndërsa Romeo nuk ka vetëm dashurinë, por e ka harruar atë tjetër. Jo, edhe Heidi ka anën e lojtarës. E ka, tani më po i ngri, Heidi po i ngrihet anën e lojtarës, sa ti po i ulet anën e lojtarit. Tani ideja është kjo që ne në jetën e përditshme ne dashurojmë, ne kemi një shok, kemi një shoqë, kemi ndër kemi kushëri, kemi koleg pune. Pra, gjyrat e jetës tonë, ditës tonë janë të shpërndara. Ne nuk kemi vetëm dashuri pa, dhe qëndrojmë vetëm me partnerë. Ndaj edhe Big Brother i kërkon që ne çojmë edhe këto gjyrat e tjera. Do të bëj një pyetje listë, po dua të më përgjigjesh sinqerisht. Mi sinqert jam unë për Zot. Sa e lezetshëm është. Dua të më përgjigjesh ashtu siç ti je. Ashtu siç unë. Kishi traumat. Thuaj të vërtetën. Thuaj të vërtetën. Romeo, do doje ta shihim me ndonjë prej vajzave tjera dhe jo me Heidin, jo dhe jo me për çështje. Jo, tani. Se s'pëlqen Heidi, jo. Tani është një pyetje vështirë ju. Tani është një pyetje vështirë. Me kë do ta shihë Romeon ti? Çfarë kam unë me Romeon? Si pra, çpunë ti me ti vetëm punë me Romeo, jo, kishe gjithë ditën. Një sekond pra, mos e ke kuptuar këtë. Çpunë kam unë me Romeo nga pëlqimet, nga pëlqimet e Romeos. Por me që ti e do atë që unë ta them, po ta them. Në qoftë se Romeo veshaj do ishte lidh me artën aty, unë dhe arta do ishim ende brenda dhe do kishte super spektakël. Më dhënë ti ke hallin tatë? Jo, më nuk kam hallin tim, do shkoshte shumë si çift me artën. Edhe ty nuk do të penalizon të Graciano pasaj tek Pandora? Nuk e dikte, po do kthej historia, po e dun që të ndote. Ta filloj me njërë Big Brother-ave. Jo, unë për të shakave, unë mendoj që duke parë dhe natyren e artës, unë mendoj që të qifti, dy artista këndojnë. Qifti Romeo, arta, do ishte super aty. Kemi publicitet pas kësaj bombe që Lisi lëshoj. Po? Oh? Është institucioni financiar NOA që feson 25 vjetorin që nga dita e themelimit në 1998 nga USAID, një çerek shekulli aktivitet, një shifër trashëgimie, një kapitull konsolidimi, dëshmia më e mirë e cilit janë 17.000 klientët të ardhur vetëm për gjatë 2023 dhe ky është një rekord që e ka bërë NOA në të jetë në të gjithë Shqipërinë me 29 deg në çdo komunitet rural dhe urban, gëzuar NOA edhe shumë për vjetor të tillë si ky. Po më thoshte Lisi gjatë publicitetit që ka hyrë në Big Brother me 600 followers, pra jo 600k followers, 600 followers dhe është 44.1. Mi. Ej, çka ke kuptuar ti nga kjo? Nga kjo rritje marramëndse e shifrave të Instagramit tënd? Me thënë drejtën, moj motor, asi gjë s'kam kuptuar. Se hyra thash, wow, sa më që kanë ngritur. Olis, është bu më të marrësh rreth 40.000, 45.000 njerëz në një muaj. Edhe ti blesh me lek nuk shkon as. Po pra, pse blie? Thuaj. Thuaj faleminderit Big Brother atë vë. Po patjetër, faleminderit Big Brother. Si po shkon jeta me punën, me ku diun ofertat që t'u bën? Po jam në shqyrtim të atyre ofertave. Mm-hmm. Se nuk du ta them këtë, po shijoj, po bëj pak pushim tani edhe. Ashtu po vëlla. Tu bëj qefi që kolegët dolën në protest, do kanë dalë kolegët po, për protest. Po, më mbështetën shumë. Te gjykata. Nga i pari tek i fundit. I kam puth live dhe i kam falendëruar. Me vërtet se prisje fare Lisë. Jo më prisja.
Si se prisja. Nisim përqene ka dashurin e lidhë me prisja, kuftje. Jam seriosisht. Nga spaku që vëhet, apo shna duhet nëse? Po, nga spaku po hecin ato. Këtia, këtia. Kujdit, në derë të kujt të trakasit. Varet, po do kapi një derë të fort tani. Oh. Në fund të tyre, ne kemi hallet tona të shëndetshme. Po. Ne çot shnej. Po kemi ndonjë gjë nga Sara me Bardhën, po spaku varja. Kemi shumë nga momentet më, themi, të klikuara të këtyre 24 orëve në Big Brother VIP. Ja shkojmë tani flesh tek të gjitha. Ky është momenti kur Ilnisa mërzitet aq shumë me Riolën pas hallvës simbolike të saj, largohet duke qartë. Çfarë bëjë vinosa ti? Çfarë bëjë vinosa? Kaç merira, merira. Dhe më mishë bëri tregoj vetëm. Ulukna. Lera më. Ulululul. Lera më, çao bëri. Tashme. Çfarë mesazhi? Lera më, lera më. Lera më se vetëm tregon, lera, mos u prek ti nga, mos u bëj çfarë. Mos u prek ti. Çao bëj pe peni hallvës. Soj. Erën dhe shpjavë, sa duasht, erën sa duasht. Merosh. Oj, më gjonëm. Rira. Është një moment që e forconi Nisën, po e diskutuamë. Ka dy javë që Nisa vetëm po rritet. Videon tjetër. Sa fal shumë situatave që janë ngritur, mbandje unë lexoj disa komentues, të cilët thonë që po më vjen keq që pas kemi gjykuar dhe keq interpretuar ose po dhe i Nisa, na e pohon Lisi që edhe i Nisa e ka kthyer çik faqe. E ka kthyer pak si shumë. E gërm fillim. E ka kthyer në mos them që e ka bërë një rrotullim 180 gradë. Dhe unë mendoj që Ilnisa e ka nuhatur që jashtë nuk, pra nuk ka qenë e pëlqyer, e ka nuhatur që me arrogancën e saj dhe me ofendimet e saj pra e kuptoj, duhet ta rezikonte deri diku dhe tani është kthyer në një personazh video tjetër të lutem. Ky është momenti i Rikes me Romeon, e kam parë live deri vonë. Do të marrësh këtë pitbullin ta lutem se po. A dhe me Meritonin po. E kam. Ik. Ik tani. Do të marrësh këtë pitbull. Po më shqetëson. Ç'a do më thon? Ik. Jo, jo në fund tani, se jo me mua. Po jo me mua, aty do të çaduash. Do nisësh vetë ti tani. Po jo me mua, bre. Po të ma hish ti fillon e kapet, po i ma të qajnë kohë për shumë. E, ik për të. Ik tani, ik se m'keni qa kogën gjithë, njerës budale, njerës marë. Vazhdo në treshja i Nisa Meritoni. Rike, nuk ka shumë vënd për komend si pas te Lisi, Lisi se utove, Lisi. Jo, pa i di që nga që nuk i kam parë dhe për i shlija dhe, pra, nga kjo situatë, të ndohë të praktën kur kam shenë unë brënda, nuk ishte shanse që Ilnisa të rinte me atë qetësia aty, pra do të çohesh nga karrika dhe do krijonte direkt situatë. Shikoj, do të transmetoj në video se duket sikur në këtë Big Brother ka vetëm kështu. Po iko pa ata. Po ka dhe momente shumë të bukura dhe kjo sfida me kërcimin, fantastike Atalanta. Ishte shumë e bukur. Ti shohësh gocat që mund të jenë të veshura, ulur në divan duke pa televizor, jo. Edhe me vrap, pastaj të duhet zhveshë, shkosh në pishit, ka, ja, kjo është një nga sfidat. Do ma gjurë! Më të lezeqëm s'ka. Bardi! Fationi po ashtu, u plagos pak dje. Po është mirë çdo gjë. Të bukra janë këto momente nisi në shtëpi. Këto janë gjëra më të bukura që ka Bigu këto dhe rastet e historive personale në cilën tregojnë dhe japin mesazh. Në historitë personale më duket se çdo kush, qoftë personazhi që ne për shkak mund të mos apërcjej më shumë, kur tregon atë anën njerëzore të cilën të gjithë ne e kemi kaluar, gjithë ne kemi pasur një disfat në jetë ose një mesazh për dhën, aty e dashurojmë dhe themi, "I kemi harruar të gjitha, ti kemi bër, ti kemi falur, vetëm vazhdo." Dhe në fundit, kush sipas jush del të shtunën? Nëse doni, un mund t'ju akuj të nominuarit që janë Egla, Eriola, Francesca, Ilnisa, Lediona, Meritoni dhe Roza. I thash si pas asaj që shohë në faqen e Big Brother. Po mendoj që dytë më të rizikuara, nëse mund të them për para, janë Francesca që është më shumë, edhe Eriola pas Francesca, po Francesca më shumë. Lisi? Nuk po e them direkt, po them Francesca dhe Eriola, por del Lediona. Wow.
Nuk po e them direkt, kosh, po më direkt se sa kaq. Unë mendoj që del Lediona këtë javë. Ti thua del Lediona, oh. Mes Rozës Eglës, Franceskës, Meritoni, Nisën e Riolës apo Lediona. Jan 7 banorë në televotim dhe jeni ju ata që do të vendosni për fatin e tyre. Kë doni të shpëtoni është pyetja që bëhet nga Prime. Mund të bëni pyetje, okay, se ti ke qenë edhe brenda bikut edhe normalisht kur thua ti, unë tani filloj ta mendoj se ku do dalë Lediona. E tërheq pasat të gjithash. Jo, mendoj se do dalë te Franceska, unë jam fuskoj për të bërë lajm se më Si Lona që, ma tha Lona që mos fol ashtu se do të bëhet. Ja, këto se ti e bën vetë të plasë vëllai. Mendosh do dalë dhe do ketë një bilet kthyese? A nuk mund ta them këtë, nuk e di. Jo, mendon. Edhe mund të ketë, domethënë, jo parashikoj, po të bësh një llogari, aty ka pas vetëm një bilet kthyese që janë tre të tjera, domethënë. Janë dhe tre apo katër. Unë katër gjithsej, unë tre gjithsej, nuk e kam këtë informacion shumë saktë. Më duket se janë pesë gjithsej sepse kemi qenë 24 persona. Le të sqaroj në Prime. Dhe nuk e di, nëse për të asaj por katër gjithsej, pesë. Por nisur nga momenti, nga ajo që kanë dalë 10 më duket, janë 3, 1, unë them që edhe mund të ketë biletë thimi, pra nga llogarit dhe përqindja, mund të ketë një përqindje të madhe bileta këthimit, shu që mund të ketë dhe biletë këthimi Lediona, por unë mendoj që dhe Lediona, kaq. Biletën e këthimit pasaj, biletën e këthimit pasaj, ja lem Zotin në dorë, se unë ju luta Zotit, o Zot, një biletë lutë, një biletë lutë, po pra besoj në Zot. Pyrjet e reja, një mendim shkurt edhe për hyret e reja. Kanë trazuar ujrat, duket sikur janë pozicionuar, duket sikur kanë misione si ishin juve. Shkurt se jemi në sekondat e fundit. Janë pak me mision normalisht të dyja palët si rastin e Sarës, të cila vetëm duket sikur Sara K, e cila vetëm duket sikur donte kur ishte në obor dhe bën atë diskutimin për të hyrë mes shiftit. Ajo po qeshte dhe po gëzohesh dhe pastaj e bëri të kundërtën si në rastin e juve. Unë mendoj që hyjnë filmat e fillimit të frutin, por tani sikur i ka rënë tempi dhe un pres nga Silvi, pres do një gjë të bukur aty. Po bëj përshëndetjet për My Music, për Digital. Faleminderit që na pat, edhe faleminderit që na dëgjuat. Big Brother Radio rikthehet sërish nesër me Albana Ruçin dhe me të tjerë tëftuar. Tëftuarit e mi sot ishin të mrekullueshëm dhe do vinë prapë. Natën e mirë.